Çfarë përjetuan pas hekurave të Burgosurit në rastin Monstra? Çfarë do të ndodhë tani me procesin gjyqësor dhe çfarë i pret gjashtë shqiptarët që ishin të dënuar me burg të përjetshëm nga gjykatat e njëjta, të cilat tani vendosën t'i lënë të lirë? Si ndjehen sot ata dhe familjarët e tyre, tani që përsëri u ulën bashkë në një sofër? Studio e Hapur nesër vjen me intervista të reja rreth rastit të cilësuar si nga më të rëndët në historinë e Maqedonisë. Gazetarët e televizionit Shenja sjellin deklarata, materiale dhe shumë emocione nga shtëpit të cilat 5 vite më parë ishin cak i njësitëve të hekurta policore. Studio e Hapur me edicion special për rastin Monstra, nesër në ora 20:30 minuta në televizionin Shenja. Na ndiqni.